kaluar miq, të nderuar bashkëdhjetar, arritëm këtu në sezonin e ri. Ne sot po startojmë emisionin In Out Albania. Kemi thënë aty ku janë shqiptarët, jemi dhe ne, por sot ne kemi gratë shqiptare që kanë bërë një organizim të traditës shqiptare. Kush nga krajina e tyre do të sjellë gatimin tradicional. Janë këto gra që nëpërmjet rrjeteve sociale kanë bërë këtë organizim, edhe pse jo, për t'u larguar nga gjithë ai stres ose ajo lodhje që neve kaluam në periudhat e pandemisë. Pra, miq të dashur, ne do të eksplorojmë së bashku, të shikojmë cilat janë ato ushqime dhe kush shijon këto gra, për nga vinë dhe sjellin këtë traditë. Vazhdojmë të zbulojmë të gjithë këtë aktivitet. Vazhdojmë. Bardas i bora, që në gjatë vetula. Hajde moj gushë bardas i bora, që në gjatë vetula. Hajde biba luke moj shtë që në drova, që në gjatë vetula. Hajde biba luke moj shtë që në drova, që në gjatë vetula. Prej 2 vjet e gjysmë tashmë. Do me thënë nga gjithë kjo organizim, kush është ajo që të trojë që i këtyre?
Është organizim shumë i mirë, jam shumë nderuar që më bën pjesë të grupit, sepse unë nuk i njifjam përpara që ekzistonin si grup të grave shqiptare në New York. Edhe jam shumë e surprizuar që bëjnë organizime të tilla shqiptarat edhe në mes New Yorkut, edhe bëhen kaq shumë gra për njëra tjetrën që e mbështesin jo vetëm për të argëtuar, por edhe për gjitha gjërat e tjera që kanë nevojë shqiptarët në përgjithësi që janë jashtë vendit. Ku banoni ju? Ktu në New York? Unë banoj në Staten Island. Jeni në Staten Island. Cila është ajo që duhet keni këto gra? Supporti është ajo që ju duhet më shumë. Sidomos miqësit me njëra tjetrën, njëra ato që thjesht duke siguruar një informacion, këtu do bën shumë punë. Sepse njerëzit që vinë prej andej, sidomos ato që vinë rishtas, janë shumë të pa orientuar me mënyrën e jetesës, me mundësitë për të gjetur vendet e punës, me mundësitë për të integruar në shoqërinë amerikane. Kështu që gjithë secila prej tyre mund të jetë një pikë shumë e fortë mbështetje për tjetrën. Nga këto gatime që ju sot po shikoni, kjo ishte pjesa më fani e gjithë organizimit. Gatime nga zona të ndryshme, ishte qershia ambitor. Gatime nga zona të ndryshme, nga treva të ndryshme të Shqipërisë, ishin gjitha shumë të mira. Por nuk është kjo më e rëndësishme. Ai ushqimi në fakt është shërben si një pikë takimi edhe si një pikë për të krijuar një good connection with others, but e gjitha shumë organizuar, është organizuar në detaje shumë mirë. Edhe shiko, mua më mjafton që kur hidhen ato shkrimet e mia në faqen e Albanian Women's in New York, lexohen nga vajzat, nga gratë shqiptare, edhe kështu shkrimtari prandaj shkruan që të fitoj publik. Sa të interesuar janë për leximin? Unë takova shumë gra të cilat i kishin lexuar gjërat e mia edhe që ishin shumë të apasionuara mbas letërsisë, edhe është vërtet shumë kënaqësi të marrësh vesh që grat me gjithë të jetën intensive që ka Amerika e gjejnë kohën edhe të lexojnë edhe të merren me letërsi edhe të gjejnë gjëra për të plotësuar anën shpirtërore të tyre. Shumë urime për të gjithë organizatorët. Sa më shumë aktivitete të tilla janë shumë të mirë pritura nga të gjitha ne, edhe shumë suksese në të ardhmen për të gjitha. Ai dua t'ju përgëzoj sepse është një nismë shumë e mirë që ndërtoni televizione të tilla këtu brenda Shteteve të Bashkuara, ku zëri jon është shumë i vogël në krahasim me sipërfaqen, me hapësirat, me popullsinë e madhe që është këtu, me diversitetin e shoqërisë që është këtu. Kështu që mendoj që kjo është një pikë shumë e mirë për t'u bërë edhe më shumë. Përgëzimet e mia është një nismë shumë e mirë. Ju falenderoj juve. Ju falemderit organizatorve që më kanë ftuar, ju falemderit dhe juve. Pranën tonë, kjo bona është gjithmonë e pranishme në aktivitetet që organizon USALP TV. Është kënaqësi sepse gjithmonë unë e kërkoj t'i marr një opinion, por nuk e kap dot. Sepse, është valdhja ajo, e impulsive për valdhen edhe kur... Faleminderit shumë nga juve, jeni të mrekullueshëm, Bona dhe Gjergji, që e mbani këtë shqiptarin gjallë këtu në Amerikë. Gëzohem shumë, jam shumë e lumtur që edhe ne këtu jemi të pranishëm, nuk e ndjejmë atë largësinë që kemi me Shqipërinë tonë. Kështu që uroj që të na bëni akoma më shumë, më thamë, pavarësisht se tani është Covidi. Ky është një aktivitet që është nga organizatorët e Albania Women. Do me thënë, janë gratë shqiptare që në rritës sociale kam bërë këtë organizim. Në avartitëm të raditëm tonë, që kemi gatuar, se cila ato spesho, socialen, se përruam. Por duam akoma më shumë se jemi të gjithon në punë shpi. Kështu që kur organizonin, dhemi akoma më gjallë. Kam edhe pak më përpara që këto aktivitetet në janë ndërpryer, këto periudhë. Me gjithse dhe nuk e ndjejmë, sepse kjo ishte koha, dhe për të mos e patur këtë konvitin, ne do ishim pushim, se është sezoni beharit, të gjithë shqiptarët lëvizin me udhëtimet e tyre, me aktivitetet e tyre. Të largohet kjo dhe Covidit dhe të mbledhemi. Urojme që të kemi aktivitet për në ndorat, festin e ndorit edhe vitin e ri.
Pastaj kemi 8 marsin e merat. Tani shumë kudo herë. Bash pran ju. Turoj të kalosh sa më mirë. Faleminderit edhe juve. Ju pash. Zemëriga i dhe t'i gjeshamin o me lezet si një zan e bukur ti po më ndjek e bukur është në valdhja kur kërcen e sorgadhja i dhe t'i gjeshamin o me lezet si një zan e bukur ti po më ndjek e bukur është në valja o bukur zen sorgadja Kemi këtë tash i parukeri. Kjo është parukeri vë. Do më dhe këtu shprejnë të gjitha sotë. Krejnë natyrë. Vetëm krejnë, e? Natyrë shka Covidit. Do më thënë, ju jeni, vazhdojmë këtu një. Ju jeni, që e kini vetë aktivitetin tuaj? Na, nuk kam aktivitetin tim. Unë punoni? Unë punoj, pa. Prej sa vitesh? Prej 30 vitesh. 30 vitesh, të zanat? Të zanat. Këtu sa kokinu në rritë? Kam 6 vjetë. 6 vjetë? Je, majtë. Më dhënë sot po s'jelë, diqka të re për gratë, ne? Po, diqka e re. Edhe zbavitemi, edhe bëjmë në i punë, në kuptimin e mirë, zbukurojmë, bëjmë njërzin të knaqen. Kjo është lundur. Ndihesh sot një gjë e re, një gjë e mirë. Jam e lundur. Jo, jo, jam e lundur këtu, se shof gjithë dhibranet, motërën time. Ti je vetë nga dhibra? Po. 8 për 9, kam motën që ka 20 vjetë, që si mësot këmë bajë. Kini gatuar sot ju? Kemi gatu, ne i themin në di branqë La Langëja. La Langëja? Po. Kësë në La Langëja? La Langëja për ju, thjeshtë tradicionale, po. Po. Ose krepas, ka... Ne u themi palacinka, liska fyti, lalangeja, ka shumë emra, për anësika që ishin të shishme në hunger krejt. Televizioni US Alp TV ka filluar tani një emision rreth gatimi traditës shqiptare. Ti do që ti ish në... Peshkopia. Jam krenaj që jam nga Peshkopia. Për të veshur që unë jam rritë në Peshkopi, tham jam nga Peshkopia. Unë kjo rreth e përqark, kemi gocën nga Peshkopia. Po, jemi shqiptare mbi gjitha. T'jenë mirë, shëndet, kemë familjet mirë, e kalofshin mirë për gjithë jetën. E të nëmlidhemi jo ma shpesh, po nga ti jafë për jafë. Nuk është keqë. Na mungon se ne na mërë mali për njerës, kemi malë. E me pa në një njëri të ujë, ne më njëndukë si motra sot që e kam pak. Atere, ju urojme që të këshu të jeni të mbledhur gjithë motë. Amin, shnetë për gjitha, shnetë e jetë. Ja jemi këtu, këtë kjo është pengjirë, e? Pengjirë, trishke, janë dy fjallët, dhe me thënë dy emërtimet të njajta. Si që uenë? Unë jam Malkita Ktona, jam nga Dardha e Korçës, dhe kam sjell, këtu jam prej 4 vitesh.
kam sjell për t'i prezantuar mikeve tona bashkat vetare ëmbëlsirën karakteristike të zonës time, që është Pengjiri. Kjo është një ëmbëlsirë që mamaja ime e bënte me shumë dëshirë dhe e bënte shumë të shkëlqyer dhe me kënaqësi më të madhe e kam sjell për ta ndarë me miket e mia. Jo pa qëllime kam shkuar tradita e Vasilikës, sepse mamaja ime e qante këta mësirë. Në vjen mirë që jemi mbledhur bashkë të gjitha edhe shkëmbejmë traditën tonë me njëra tjetërën, por në të njëjtën kohë mbajmë lidhjet bashkë. Këtu në New York, ku ne largët, ne kemi shumë nevojë që të rim pranë me njëra tjetërën, të shkëmbejmë kulturën tonë, të mbajmë gjuhën gjallë, t'ia përcjellim fëmijëve tan, edhe në të njëjtën kohë të njohim fëmijët me njëri tjetrin. Ktu kemi shumë nevojë që të jemi bashkë me njëri tjetrin. Unë ju falenderoj dhe juve. Faleminderit. Ju falenderoj dhe juve që keni ardhur për të përcjell tek shqiptarizmi i mbar aktivitetet e bashkëkombëtarëve tan. Ja kalofshim. Ja këtu pranë kemi Gelën. Përshëndetje Gela. Shikoj që je pranishme në këto aktivitetet e shqiptarve, të kishim edhe në atë organizimin e madh të atyre ndimave që ndodhen në Durrës tërmeti në periud, no? Si duket kjo organizim? A dhe shqiptare, si e shqiptare e gjithë përshëndetje? Çdo lloj organizimi shqiptarësh është i mrekullueshëm. Jo i bukur, po i mrekullueshëm. Është shumë mirë kur ne mblidhemi bashkë, jo vetëm ne që kënaqemi, por edhe fëmijët krijojnë atë shoqërinë e tyre që është një komunitet shqiptar. Është një na duket vetja sigurimi në Shqipëri, është një Shqipëri e vogël këtu në gjithë të Amerikës së Madhe. Është shumë mirë kur ne ndihmojmë njëra tjetrën, sot kemi patur edhe gatime tradicionale dhe gratë kanë gatuar gjëra të ndryshme, provojmë nga njëra tjetra. Zonat ndryshme kanë gatimet ndryshme edhe është mirë kur ne të shojmë atë shijen. Ideja është e mrekullueshme, ne ide të kemi pas me kohë që të bëjmë edhe në të nuk shamë ndimin që të bëjmë tu në Manhattan Beach. Dhe organizojmë, dhe u realizua, po. Organizimet do shta të vimë vonë, ne kishim një tjetër organizim në Central Park, para një muaj mendoj, dhe tani këtu, më mendoj që këto dë bëhen shpeshta. Në përparqet ndryshme, ndoshta herës tjetër në Prospect Park. Kemi nga krajina të ndryshme? Kemi shumë nga krajina shumë ndryshme. Po besoj që dibranet... Bajnë kampion! Kemi shumë dibrane. O dibrane, unë se dibre. O më besa dibre. Prindrit me përjardit dibran. U shështë fjalla juaj për gjitha të graqësians? Për shëndetje gjithave, ju uroj shëndet mi gjitha në këtë kohë pandemie, uroj që të keni shëndet edhe shpresoj që herës tjetër dhe ju kemi dhe ju këtu bashkë me ne. Ne ju uroj që kaloni mirë. Faleminderit. Sigurisht që do ja kaloj mirë, ne gjithmonë ja kaloj mirë, as nuk diskutohet. Dhe ne ndihemi mirë kur ju gjeni nga një arsye për të mbledhur dhe akoma më mirë pse jo traditat shqiptare për të mos humbur dhe për t'i treguar sepse ka shumë tradita vendet e ndryshme, krainat e ndryshme, të gatimit ose të diçka e tjetër që ta ndërthurim edhe të nxjerrim atë krenarinë tonë shqiptare. Ja, është shumë bukur, edhe njërë që tjerë dhe më hëngur kalojnë, ndalojnë pas që përbënin fotografi, flamujve, është bukur kur ne shpalosim tradita tona. Dhe nuk më ndoj që ka ndoj një komunitet që organizohet, kështu si që organizohemi ne me flamur, me tullumbace, bukur, me ushqime, me vale, me këngë. Sot kemi dhe parukire që për në të zbukurojnë. Mirë, atëherë kalofshi mirë. Shqiptare, faleminderit. Urojmë që të jemi në vazhdimsi me aktivitetin. Patjetër, patjetër që do jemi. Ndoshta unë shpresoj që të bëhen çdo muaj. Pse jo, në park, do të thonë se lokal është më shtrenjt tani dhe nuk lejohet në për lokale. Ku është edhe mundësia e mirë e fëmijëve? Kush doj mund vi, ndërkohë që ne dalim me familjet shumë mirë, mund dalim gjithë bashkë si komunitet, po. Okej, kalofshi mirë. Faleminderit. Shëndetje, si po kaloni, kush nga ju ishi joj këto gatimet? Ti?
mrekullueshme. Pastiçi. Aha. O ja, unë ha gjithë, unë nuk më mas bytni për ushqim. Ishin fantastike, çdo lloj ushqimi që për vova, për mua. Unë njoh gjitha 20 vjet këtu në Amerikë, unë njoh gjitha gatimet. Po vjen 20 vjet në Amerikë me shqiptar jam unë këtu. Çdo gjë që është e kam provu. Fantastik, po me dëshirë kemi ardhë. Po këti një herë në 2 muaj. Jo kry muaj, se s'kemi kohë, po herë në 2 muaj pa. Nga vini? Shkodra. Shkodra ne? Që? Nga u informove për të gjithë këta aktivitet? Albanian woman. Qa shikon ati të veçantë? Qa të shikon? Ose të mirë për gratë. Po të shderë sa është hapë, interesi jonë është. Interesi jonë. Shprej me ndime. Qa do thuash për të gjithë gratë ati? Do me thënë që si janë nësot edhe në shikon? Vajt nga koha. Qa qa të thamë? Ato e dim vetë, po e mira është marthë. Qo se kanë 5 minuta ko, tanë kina lanë punë. Kemi lanë punë, kemi lanë fëmi. Burrat në për kafe, kështu që vetëm fëmijët si gjatë tjetër. O ju, edhe ju nga Shkodra? Unë, ande? A, je qip nga Shqipëria, kjo ka më rëndësi, shqiptare. Unë vi me prindrit i kam Dibran, so unë jam edukuar me Dibranët, so kulturën e kam Dibrane, po vetë kam jetuar në shumë vende të Shqipërisë. Kam qenë internuar në Lushnjë, në Gradisht Lushnjë, so tani jetoj në Durrës për momentin, so jam në Amerikë, so mjafton që jam shqiptare. Sa vjetë keni këtu ju? 17. Ju sollët diçka sot? Jo, unë kam sjell vetëm, unë kam marrë për t'i bëj... Mirunin? Atë, po, sigurisht, dhe t'i bëj femrat e bukra. Pa, ishe parukirja? Po. Se ishte kjo ide sot? Rreth këtij gatimit ishte edhe parukeria. Njerëzit të respektojnë veten, të mbajnë veten, kjo është ideja. A ishte diçka për t'ju dhënë aty gro? Po pra, po ti me ai sa kanë mundësi ti mbulonin, ti shërbenin, kjo ishte. Që ndryshonim çik ditën. Provove këto gatimet? Shumë ishin të përkryera, petullat, petullat. Ishin kryevepër se ishin të papara. So, baklavaja ishte një baklava që, oh my god. Baklavaja e baklava. I njifja të gjitha. Ja, se më shumë Dibranet ishin të gjitha. Duhet kemi akoma... Kemi pa tjetër, pak më shpesh. Edhe më vjen keq për të tjera që s'kan ardhur, kanë humbur shumë. Nga misia, shoqëria, nga të gjitha. Mendoj se next time për radhës tjetër... Pa tjetër, pa tjetër, shumë duhet janë. Atëherë unë të uroj... T'ja kalosh sa më mirë dhe t'jeni të pranishme në këto. Faleminderit. Pa tjetër ishte një kënaqësi. Ja kemi tjetër. Mos më thua dhe ti Shkodrane ose jo, jam Dursak. Ja, e mirë, prapë, Dursak. Ju jeni Dursak? Po, Dursak. Sa ko keni? Kam ardhur, kam një vit që kam ardhur këtu. Po, një vit. Si të duken këto gratë? Po, shumë mirë, shumë... Që i kanë vite që qëndrojnë? Po, shumë mirë. Kanë jetën... Sepse dhe edhe faqja që janë të gjitha këtë, suportojnë njëra tjetërën, ose japin mendimin, ose... Po, pra ndaj, edhe mua më kanë ndihmuar për disa gjëra. Po, unë gjendë, unë jam asit... Po, unë jam gjendë shumë, që jam shumë mirë. Edhe gatimet, po, po, kam pasur. Po, pa tjetër, kemi pasur, për të vazhduar, po, për të vazhduar më teje. Gjithë këto aktivitete si të duke këtu? Në fakt e kam për herë të parë që vinë këto aktivitete, më duket shumë mirë, kështu që isha dhe jetë më mirë. Ju sot solët diçka? Në fakt jam asistentja e parkerës, Nikës. Ishi ju atë këtu? Ishi ju atë këtu, dhe gatime. Veçanë të ishim të gatime që si isha përvuar ndo njerë. O flia, sa gjëra tjera që ishë nga dibra që janë zonës që nuk i njofi. Ato ishin shumë bukura, shumë të mira dhe të qeshme. Kaqë. Kush është fjala? Atyre që do të ishin pranishme dhe ta shikojnë se që kanë humbur. Dhe ti në radhës tjetër. Mirë që ti kemi përsëri. Po pa tjetër. Okej, dhe ne ju urojmë të kalojmë gatimet këto. Gatimet ishin shumë të mira. Unë kujtova se dia vetëm mund të gatuaja në Amerikë.
por vajzat kishin gatuar shumë shumë mirë. Unë sola petullat nga Devolli, brum, ne brumrat i kemi më tradicionale se sa gjellërat e tjera. Petullat e mia bëhen, sekreti petullave është një dopjo raki, kështu që Lika që hëngri petullën po më duket shumë e lumtur. Po, edhe kjo është receta e gjyshes time, me një dopjo raki brënda, vetëm ujë, kryp, edhe një dopjo raki, edhe zemër të mirë, po. Kjo ishte tradicionalia e Devollit që sola unë sot, vajzat kishin sjell ushqime shumë të mira, pengjire, baklava, fli, edhe disa gjëra të tjera që nuk e dija emrin. Ishin të gjitha shumë të mira, por më mirë do ishte që të zhvillonim një emision më efikas për se cilën nga këto gra në të ardhmen, duke marë më shumë edhe recetat, që ti mësojmë dhe ne të tjerat, edhe ti gatuajmë. Ky është mendimi im. Ok, atëre, shiko këto gatime që ato. Baklavaja ishte shumë e mirë, mora vesh që kështë për Ariola. Petullat e fshira ishin shumë, shumë të mira. Nuk e di kush i kështë bërë, një zonjë shqiptare dhe ajo. Flia që soli zonja nga Kosova, që është edhe Adelina, që është edhe tradicionale e Kosovës, besoj. Sheqerpare, dhe sheqerpare ishte shumë e mire Gzimes, e përshëndes Gzimes, sepse nuk mundesh e të vinte me ne sot, nuk ishte pranishme. Dërgoj, po, sheqerpare, por nuk mundi që të vinte. Specat me gjiz ishin shumë të mira, nuk e di kush i kishte sjell dhe ato, specat me gjiz ishin shumë të mira. Edhe çfarë tjetër hëngra unë, tani nuk e mbaj mend as çfarë hëngra, sa hëngra shumë në fakt. Nuk do am darkë sot. Okë. Okay. Kalo me shoqërinë me gjiz. Ja të mësojmë këtu, kush i ka gatuar këta njerë? Se këtu? Adelina. Si quani? Adelina. Unë jam nga Gjilani, Kosova. Dhe si quani? Kjo është flia tradicionale që e bëjmë në anën tonë të anamorovës. Edhe kjo është, në emrin e ka paq, bëhet me petat baklavës, përvlohet me ujtë mishit fullës. Kjo recetë vjen originale nga vendi Luginës. Kjo ka mazë, pak yndyr, edhe miell, ujë, krepa gjatë jetën. Ajo është me petat baklavës, por e përvlume me ujtë mishit pullës. Pastaj përmbi bëhet filli me kos hudër, pak një shiste i themi ne. Që i tha një cornstarch? Okej. Okay. Edhe me ujtë mishit pullës trashët, përmbi copat e mishit, pak yndyr me biber të kuq, asë gjatë jetër. Profesioni im, gatimi. Po, ka që 4 vite bëj me porosi. Sigurisht që po. Kjo është grupi pjesë Albanian Moments in USA dhe nga Gela më informoi, shoqja Gela, ku është Gela? Edhe unë pranova që të marrë pjesë me shumë dëshirë, edhe pse që 2 orë cilëm për parking, ishte e vështirë të parkoheshim, po ja vlen sidomos për komunitetin shqiptar. Cilën ta duash? Kjo përdoret si paraxhell përdoret. Kjo përdoret edhe si paraxhell zakonisht, për festën e Bajramit e përdorni shumë. Kështu që paçe. Paçe është me petat baklavës. Nisoj, vetëm se në vend që shërbetit bëhet me ujtë mishit fullës.
haqa. Ok, po ajo aty çfarë është ajo aty? Ajo është shëqërpare. Po, shëqërpare. A besoj e bon çdo nën shqiptare, çdo motër shqiptare. Atëre në angele që ne që shikojmë gjatë gatimit. Pa tjetër. E pra miq të dashun, e përsëri këtu kemi një vajzë që gjithmonë vajzë. Nena e tre fëmijëve. Gina. Yes. E gjithmonë e pranishme në ato aktivitete që organizon USAL TV. Gina, si je? Mirë, si jeni ju? Si keni kaluar këtë periudhë me pandemia, kjo problematika e botërore që na solli në një ngerç, në një problematikë ekonomik, zhvillim të jetës tonë, Faktikisht, unë u bora nën për herë të tretë. Faleminderit me një djalë. I have dy fëmijë të tjerë. Kam një djalë të parin, 6 vjeç, dhe gozën 4 vjeç, dhe i treti tani është 9 muaj. Faktikisht kemi përjetuar në disa anë, kanë qenë dhe negative dhe pozitive. Negativet kanë qenë që s'kemi bërë shumë aktivitete, fëmijet kanë qenë brënda, shkolla është u mbyll. Fakt aktivitet individual. Pa. Si kjo ka qenë dhe periuda, asisi periuda e pushime që në shqiptarë të visin në natë dhe pa tjetër. Pushime ku shkojnë Ndërsa tani në verë, kemi pasur mundësinë të dalim në shëtitje, në plazh, Manhattan Beach, që se shikoni këtu, ne faktikisht e frekuentojmë. Dhe në ana tjetër pozitive është se jemi mbledhur gjithashtu dhe po argëtohemi me komunitetin tonë, me gratë, me fëmijat, s'ka më bukur. Ju kini atë faqen tuaj në rrjetet sociale? Pa. Albania Woman. Albanian women. Gratë shqiptare. Në United States. Flitet aty, çfarë flitet aty, çfarë thuhen aty? Rreth gruas shqiptare këtu apo si është aktiviteti? Aktiviteti brenda është flasin për gratë shqiptare në përgjithësi. Gratë shqiptare që vinë janë sapo kanë ardhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ne mundohemi t'i japim informacione sa më të sakta. Mundohemi t'i ndihmojmë me çdo gjë që ato mund të orientojnë jetës amerikane. Gjithashtu ne kemi dhe informacione të tjera për gratë që kanë kohë që janë këtu, që kanë kaluar këtu, por nuk din disa informacione, or ju duhet ndihmë me diçka, or nuk janë të sigurta. Mund të pyesin gjëra të pashkëndetshme. Je. Ja, përballet me problematikat ose me diçka të nevojshme që ka këtu Amerika siç është. Për tjetër, sepse si që tim, ne jemi gjithmonë duke mësuar diçka të re gjatë jetës. Sa do që mund t'jesh me një profesion, si nën, disa kanë bebat për herë të parë, mund të pyesin, nuk je sigur, ne këto gjëra i kemi kaluar. Dhe duke marrë nga gjithë kjo opinion, pa, sigurisht. Nuk keni diçka organizative që të mbledhen këto gra, kush ishte ajo juaj? Kush ishte që e organizuar? E hodhi atë idenë. Well, kemi Eriolën, Aidan, kemi Almën, Aida. Ne faktikisht jemi 5 vajza. Kemi Eriolën as admin. Jemi 4 moderatore. Faktikisht nuk i kemi 2 nga vajzat tona. Alma jeton në Florida and kemi dhe Aidan që jeton në Connecticut. Sepse kjo faqe nuk është vetëm në Jo, është në New York, por ato të dy, yes.
Sigurisht që kemi dhe shumë antare në gjitha shtetet e Amerikës, edhe kudo që mund të jeni, ne mund të jepim informacione nga gjitha vendet e Amerikës. Edhe kjo e bën grupin ton akoma më të si mund të thuash, më të hapur, po. Më të hapur, më informativ, më mbështesim njëra tjetrën, si të gjitha gra në çdo aspekt të jetës. Ka filluar në fakt kundër prej një emision që do të shkojë në çdo grua ose në çdo burr që i vjen dorës për të gatuar, që do sjellë gatimin traditën shqiptare. Ja, specifikisht në vek të shtunave, kemi në faqen tonë vëm ushqime tradita shqiptare. Kushdo që mund të përgatisë një ushqim shqiptar, neve postojmë, marrim receta, ndajmë receta, ide. Oh, pa tjetër. Si që shikoni këtu, ne kemi baklavan, ne kemi fli. Ne do të shkërojmë të gjitha qarëve. Janë si sot në këtë dit. Gjithsesi, cila e shë e fjallë të gjitha të gra që nuk janë sot, por dhe që du, kanë dashur të dit, por largësia, puna, problematikat që janë këtu ose pa mundësia. Ajo fjallë është që shpresojmë që në të ardhme ne mund të bëjmë festa më të mëdhaja, më të bukura dhe juftojmë të vini, të argëtoni me të gjithë ne. Ne kemi fëmijët, në të gjitha moshat, mësuese, floktore, kemi disa çmime fajtikisht për të dhuruar, e janë edhe argëtoni. Atëherë ne të dashur miq, nuk do t'i lëmë nga mbrapa këta gra, këto nena, këto vajza, sepse ju keni nevojë për suport. Kemi shumë nevojë për suport, edhe faktikisht kemi pasur shumë antarë që janë shumë në suport, por kemi folur edhe në privat me disa, kemi ndihmuar sa kemi pasur mundësi, kemi shumë antarë që na ndihmojnë. Edhe ne ju urojmë që ju kështu të vazhdoni, të keni këtë ritëm, këtë gjallëri, këtë bashkësi, organizim. Po, pa tjetër, kemi pa tjetër që kemi ritëm, por gjithashtu mbështetja më e madhe është nga të gjitha gratë. Të gjitha gratë që mbështesin njëra tjetërën, që neve i japim kuraje, ne të jemi të gëzuar kur ato kanë sukses në jetë, të jemi aty për një nën që ka nevoj për një informacion kur ajo është atë zane, të jemi aty kur dikush ka nevoj për një punë, informime, një atë gjitha anët. Po. Oke, dhe ne ju urojmë të vazhdoni këshu dhe ne do të jemi gjithmonë me ju. Faleminderit shumë edhe juve për pjesëmarrjen dhe shumë faleminderit, e kalofshit mirë. Ok, përshëndetje, si quheni një? Unë jam Eda, jam nga Elbasani. Elbasani, sa? Po, 3 vjetë. Këtu në Brooklyn, në Bensonhurst, po. Këtu 3 vjetë, ju si kemi qëtë të ingranuar, do përthe dhe kemi marrë vetën, dhe kemi hyrë në jetën amerikane? Në fillim e kemi pas shumë të vështirë, pësuam një shok, pasi... Amerika nuk është ashtu si shikohet në televizor, ato kullat e larta si është Manhattani, është realitet krejt ndryshe, po me gjitha të u ambientuan. Sot, pas 3 vitesh, të sem që jam e bekuar që jam këtu, jam e vërtet e bekuar. Si e lidur me të gjitha të gra që sot të jetë po, mora vesh që ekziston të një grup në Facebook, u bëra antare, në heshtësi, në ruaja gjithmonë anonimatin, ndihmoja gjithmonë gratë, më sa kisha mundësi. Do me thënë falja, dhuroja, por gjithmonë në heshtje, nuk doja të bëja buj. Administratorja e grupit më ofroi gjithmonë postin e moderatores, nga që kam tre moderatoret, një nga moderatoret, edhe sam se jo, mos i bëjmë gratë bashkë, sepse kemi... Grupi ka 2 vjetë që është kryuar, pëse mos jenë bashkë, do me thëmë fizikisht, jo vetëm virtualisht. Do me thëmë, sa ko kini ju në të fërë? Unë kam po thue se 8-9 muaj. Nga kjo, që fakti i praktikuar ju, do me thëmë? Gjera, sepse janë disa gjera që njëzit të në fa, që nuk janë përbërë.
përballur dhe sot përballur. Po, do të them mund tani në 2 vjet, sepse i bi 9 muaj kam te grupi. 2 vjet e 2 muaj e 3 muaj që kam ardhur përpara, 9 muaj ishte te grupin. Nuk kam pasur asnjë lloj informacioni, nuk kam ditur ku prishet një bilet autobuzi, si hipesh autobuzi. Dhe informacioni është shumë i rëndësishëm, grupi informohet për shtëpia me qira, për punëra të ndryshme, gjë që kjo mua përpara grupit më ka munguar. Kupton, nuk kisha një shoqë, një të njohur. Grupi na ka bërë shumë veta bashkë, të ndajmë çdo gjë bashkë. Pse jo, të ndihmojmë, kupton, pa kushte. Jemi shqiptarë, të ndihmojmë njëra tjetrën, të zhvillohet femra në shoqëri. Është diçka e mirë, kupton? Kjo mbase më vonë krijon diçka më të madhe për shoqërinë, për femrën shqiptare. Mirë, dhe nena, i provove këto gatime? I provova, si kisha provo. Unë kam bërë dekorin, sepse merrem me dekorim të llombacash. Po, solla aksesoret. Jo, nuk solla, nuk solla. Po kisha dekorimin. I provova, si kisha provuar ndonjëherë. Lin, aq të dëgjuar nuk e kisha provuar ndonjëherë. Shumë e mirë. Diçka të veçantë ose diçka të përbashkët me krajinën tuaj? Është aty afër, ne bëjmë laknuri, themi ne, me qumësh me vezë. Unë jam nga Elbasani. Po, ishte e afër, po mbase mënyra pjekjes ishte krejt ndryshe. Ishte shumë e mirë. Po, gjitha halva, nuk e di që ishin disa revani që neve nuk i bëjmë, nuk i gatuajmë. Unë i them të qëndroni të bashkuara, të forta për të mbështetur njëra tjetrën në të mirë në të keq. Çdo informacion që keni, edhe diçka që për ju nuk është me vlerë, për dikë që sa po ka ardhur ka shumë vlerë, ka shumë rëndësi. Ndihmoni sa më shumë, edhe një fjalë mirë ndihmon shumë. Fjala mirë është gjëja e parë që neve na duhet sa po kemi ardhur në rrugë. Që them, t'jemi gjithmonë ndihmë njëra tjetrën. Gruaja për gruaj bën fuqinë. Dhe ne në emër të televizionit ju urojmë që ju t'jeni kështu të bashkuara, t'jeni të gatshme për të ndihmuar, për t'ju dhënë mbështetjen gjithë aty, sidomos ata që vinë nga Shqipëria, se shumë e vështirë, dalin prej të parë nga Shqipëria. Kalofshi mirë, miru pashë. Si që është, si e ke emri? Enzo. Enzo, nga vjen ti Enzo, nga vendi Shqipërisë, cile vendi Shqipërisë? Peshkopia. Ju, shkoni në shko? Jo tani. Jo tani, sepse e është? Pandemia, e? Po. Janë mbyllur shkollat? Po. Kur bashko është këshu me shatarën tuaj, flisin shqipa po anglisht? Anglisht. I provove këto gatimet? Hengre këto që kishin gatuar këto tetat? Po. E, kushtë të pëlqeu më shumë? Fruta. Frutat? Vetëm frutat? Po. Ato gatimet e tjera nuk i provove? I provova, po. Po, unë e pëlqej me shumë frutat. Frutat më shumë, po? Po. Tere i japi mirë, miru pafshim aty dhe gjatë në dhe këtë dhe që në shqipojnë aty. Miru pafshim. Si qua? Unë qëmë Kelvini Rustani. Ka jeti? Unë jam nga Amerika. Nga Durrësi. A jo, nga Peshkopia. Pse të shkojnë në majtë Durrësi? Pse unë shkojnë në Durrësi shumë. Po, po. Provove nga këto gatime që këshimit të tete? Po. Nuk mund të them. Pse? Që të gjitha dhe? Po. Nga këto shime nuk e kishe ngrenë dhe njëherë? I kam grënë gjitha. I ke provuar gjitha? Po. Të përqenë që të gjeni lidhet me shoqet dhe ju me shoqerin? Po, pse unë e kam qef që Shqipëria e lashtë së bashku edhe që ne jemi këtu në Amerikë. Po.
Unë flas shqip edhe në shkollë, i mësoj shokët edhe në shtëpi. Po. Që ndoni gjithmonë të bashkuar, si tha Skënderbeu. Që ndroni gjithnjë të bashkuar. Nuk thëni. Po. Mirë pafshim. Nderuar miq, kemi arritur këshu në një nga organizatorët e të gjithë kësaj evenimenti, këti grupi, si funksionon, është nga rritet sociale këj grup, si funksionon këj grup, që është organizuar dhe këj ambienti sotëm, këj aktiviteti sotëm. Ok, së pari më lejot prezentohem, unë jam Ariola Vinga Pogradeci, kam vetëm 3 vjetë që jetoj në New York dhe Albania Women in USA është një grup i nxirë prej Facebook-ut. Është një opcion që të gjithë kemi mundësi ta krijojmë. Por është një grup i mbyllur. Aty ftohen të gjitha femrat. Në fillim kanë qenë vetëm femrat për sa i përket që jetonin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por duke parë që kishim shumë kërkesa edhe nga Shqipëria dhe ato donin të dinin informacione ose kishim fituar lotarin, atëherë vendosëm që të lejonin edhe femrat që vinin nga vendet e tjera, përveç se Amerikës. Është një grup që rritet dita ditës dhe rritet fal antarëve që janë në grup. Ato e shohin se si funksionojnë edhe ftojnë mikeshat e veta për të qenë pjesë e saj. Edhe nëse është këtu ku është fal punës vajzave që administrojnë bashkë mua, po është edhe fal antarëve të tjerë, të cilat japin një ndihmë të jashtëzakonshme aty brenda. Janë ato ide ose janë ato kërkesa që çdo kush, për shembull, nuk është ndeshur me ato lloj kërkesash, edhe dikush
i ka kaluar dikur dhe di procedurën e diçkaje që po. Unë do ta quaja grupi një familje të vogël. Aty nisim ne. Si lindi kjo ideja e sot me këtyre gatimeve tradicionale, gatimeve shqiptare? Ne kemi në grup një ditë të caktuar të shtunën që të gjitha femrat shqiptare mund të hedhin gatimet. Dhe ajo që kam vënë është që shumica vazhdojnë akoma të ndjekin traditën, vazhdojnë të ndjekin akoma gatimet tradicionale shqiptare në familjet e tyre, duke u trashëguar këto edhe fëmijëve të cilët kanë lindur në Amerikë. Dhe ideja lindi që pse jo të bëjmë një aktivitet jashtë. Gjatë gjithë kohës për shkak të pandemisë, edhe përveç se nevoja për të dalë jashtë, kishim kaq shumë kohë që njiheshim njëri virtualisht. Edhe është një mundësi shumë e mirë të njohjes fizikisht me njëra tjetrën, por jo vetëm të mlidhemi, por le të provojmë këto gatime të katër shishme që ne kishim parë të reklamuara në grup. Ka nga Kosova, ka nga Qeveria, ka nga gjithë vendet e Shqipërisë. Ka nga të gjitha vendet. Ka nga të gjitha vendet, flitet shqip, flitet anglisht, në kuptimin nuk gatime të ndryshme. Gatime të ndryshme. Shpesh herë shohim gatime që sëmos për brezin e ri nuk i njohim mirë. Edhe për shembull flija e Kosovës është një gatim që ne të Shqipërisë mezi jemi presim, sepse është një gatim tradicional kosovar që vetëm ata e kanë sekretin se si gatuhen, pavarësisht se tani gatuhet edhe në Shqipëri. Por që kemi gatimet të mësuara nga duart e nënave tona, në rastin konkret Alketa kishte përgatitur një pengjir shumë të shishëm, recetën nga nëna e vet. Edhe kemi petullat, kemi lakrën e korçës. Sado që të mundohet veriu nuk mund ta vë lakrën e korçës, edhe është ajo këma kënaqësia më e madhe kur ne i shohim këtë të sjell në këtë aktivitet që ne organizuam. Edhe duart e femrave shqiptare janë gjithmonë të arta. Ka disa orë, domethënë ka kaluar më shumë se 4 orë. Po shikoj që gjitha këto gatime nuk po ngel, nuk po ngel. Kim kanë gatuar me kaq shumë pasion, me kaq shumë dashuri. Kjo do të thotë që edhe duhet të përgatitemi për një aktivitet tjetër, akoma edhe më të madh, akoma më shumë gatime. Sepse ajo çka po shohim deri tani është që nuk po ngelet asnjë gjë. Duke qenë se Usal TV është gjithmonë pranë të gjitha atyre që kanë përpjekjen maksimale për të mbajtur komunitetin të mbledhur dhe për të pasqyruar të gjitha të kulturën shqiptare. Ne jemi shumë të privilegjuar që të kemi sot këtu, edhe këtë aktivitet ta shohim të regjistruar. Dhe është shumë privilegj që shumica prej këtyre vajzave dhe nënave shqiptare, përveç se gatuajnë në shtëpi, tani e kanë rikthyer edhe në biznes. Shumë prej tyre kanë rrjetet e veta sociale ku reklamojnë punën e tyre, bëjnë porosi nga shtëpia dhe uroj që nesër pas nesër t'i shohim me biznese, me restorante, edhe gjithmonë do të kenë suportin e femrave shqiptare. Unë uroj që të jemi në aktivitete të ndryshme tani që të ka të bëj me traditën shqiptare. Cila është ajo fjala juaj për të gjitha ato gra, ato nena, ato vajzat, sidomos ato vajzat e rejat, sepse ato janë që kemi hallin se mos të na asimilohen edhe nuk do kenë më nga këto lloj traditash. Kush është fjala juaj për gjithë ato që nuk ndodhen? Një nga shprehjet që hasim shumë shpesh është që shqiptarët në Amerikë asimilohen. Ajo që un kam vënë re në këto gati 3 vjet grup është që jo vetëm nuk janë asimiluar, kanë vazhduar ti trashëgojnë brez pas brezi edukatën, gatimin, pastërtin, punën e dorës, gjithçka që ato kanë mësuar nga nënat e tyre. Dhe ajo që kam vërej është që thonë komuniteti shqiptar nuk ndihmon. Unë kam vërej që komuniteti i femrave shqiptare jep një ndim të jash zakonshme sa herë që në këtë grup të vogël kërkojt ndim. Sa herë që në këtë grup të vogël kërkojt informacion, sa herë në këtë grup mund të kërkojt dikush ndim për punë, sa herë kemi hasur raste që nëna durojnë sende, durojnë rroba, i vinë ndihmë nënave mbi të gjitha me një fjalë të mirë. Sidomos atyre që vinë nga Shqipëria. Është një ndihmë shumë e madhe, sidomos për ato që janë në Shqipëri, sepse ky grup ka funksionuar që ato ta njohin deri diku realitetin se si është në Amerikë. Nuk është ashtu siç të gjithë e kemi menduar që çdo gjë shkon shumë mirë, sepse aty tregojmë edhe copa historie nga jeta jonë,
kemi femra shumë të sukseshme, por që çdo gjë ka kohën e vet. Dhe të paktën është një mësim shumë i mirë për ato të Shqipërisë, për ta parë që ti të vish nuk është ajo Amerika që ti ke parë nga televizioni. Dhe është më mirë kur ato vinë të përgatitura me një realitet krejt ndryshe. Dhe akoma është më shumë ndim kur ato vinë dhe gjejnë deri diku gjithçka gati, sepse mundohemi të kemi kontakte me to deri momentin që vjen, duke i ndihmuar në gjetjen e një pune, në gjetjen e një banese, në ndarjen e shtëpisë qëra për me një vajzë. Dhe do të thosha që komuniteti shqiptar ndihmon jashtë masë shumë. Edhe le të japim më shumë, le të japim më shumë ndihmë dhe le të jemi sa më shumë të bashkuara, edhe le të jemi një familje e vogël sepse familjet tona ne i kemi lënë në Shqipëri. Okej, okay, të nderuar miq, atëherë ne do të kemi dhe pak çaste, diçka e fundit që do të jetë për të gjithë këtë që ne ndoqëm së bashku. Vazhdoj. Urojmë që ju të keni marrë diçka, edhe pse ne kemi filluar një emision të ri rreth gatimit që do të kemi mundësi një pjesë të këtyre grahësh u shfaqim që të sillin ato gatime tradicionale dhe ne t'i ndjekim atë proces që ato do të bëjnë gatimin e këtyre të veçantë që kanë nga treva. Miq të dashur, atëherë do të shihemi përsëri në evenimentin që do të kemi të radhës. Mirupafshim.